Për më shumë se 4 ditë nga përkujtimi 109 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, 28 nëntor 1912 dhe 77 vjetor të çlirimit, disa nga simbolikat kushtuar ngjarjeve që u paraprin këtyre datave, lapidarët, shtatorët e të tjera, në Shkodër janë lënë në mëshirë të fatit. Ky lapidar, rrëz themeleve të Kalas Rozafa, i kushtuat kryengritjes së popullit të Shkodrës dhe malësorve të Veriut, ullhequr nga Hamza Kazazi, kundër ushtrive të perandorisë turke, më 19 maj të vitit 1835. Por plaka është baltosur dhe mbishkrimi lexohet me shumë vështirësi, asgjë shkujtuar njëri për pastrimin e saj qoftë edhe për ditat festive, ndonse në hyrje të Shkodrës. Po në këtë gjendje është edhe shtatorja heroj të popullit i Sabuletini, kryesuesit të Kosovës që rrugtoi me trimat e tij për të mbrojtur flamurin e pavarësisë në Vlorë. Lumë dore, isë me që marë. Mirë se na erdhe, isë, qofsh ka më barë. E pashim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë. Por atmosferës festive të 109 viteve më vonë, tek shtatorja e Sabuletinit në Shkodër i mungon flamuri kuqezi, për të cilin ai dhe mijëra të tjerë flijuan jetët e tyre. Ndërkohë, për pastrimin e shtatorës asgjë është marrë mundimi prej 33 vitesh, kur është vendosur në këtë shesh. Dhe siç shprehet një qytetar, nuk duhet të çuditemi as sot për këtë gjendje. Nuk është mirë, më është më mirë bota mos i duhet, jo më bëllë pllakat. Jo më bëllë pllakat janë kanë atje. Në për bushtet e tina, prisho, në duhet e një, por që këna bo. Varet monumentale të kolit Dromenos dhe Marube, në varezat e Rmajit, ndonë se monumente kulture dhe jo vetëm, janë lënë të degradojnë. Marubët ka luajtur një rol të pazëvendësueshëm për fotografimin e evidentimeve më të rëndësishme të periudhës së para pavarësisë më vonë, duke u lënë brezave dëshmi të jashtëzakonshme të historisë sonë kombëtare. Megjithatë, sot, në atmosferën e 109 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, gjendja këtyre varreve është një akuzë e rëndë për mungesën e respektit që tregohet ndaj atyre që kontribuan për forcimin e identitetit ton historik dhe në art e kulturë.